kur ka shku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Isra dhe Miraj, në Kuds kur është fal me pejgamber që Allah ja ka zbrit, ja ka bëjë xhamat, kush do dalë imam? Kush do dalë imam? As Ademi alajhissalam, baba po vesh, baba këtu. Çamë bon, s'ka qëllu më dishme. S'ka qëllu. Ibrahim alajhissalam s'e ka dikë zjarr më këtu. Po po vesh këtu në saktora. Imam Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Imam Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Dunjo imam në herat ditën kur askush nuk guzon Allahut me i fol. Për marr me gjiku i vetmi që guzon me ngrit kokën dhe mu afru tek arshi me kërkuash kush? Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Ti umeti që ti njëri aftë. Ti e pasu i këti jepën. Unë nuk e di i sinqeresht të ndrozë pas që sa njëri jepën. A ka kuptim me të kompleksu më dikush me nëj zhvillim, me nëj përparim, po e që ta... Qa ka në bëho? Qka mundet me konkuru këti njëri më? Po, unë e kam... Qka kiti? Ti e ki Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Nëse je pasu i këti jepën.